Mi më rikëthurë në studio të flasim për një institucion të quaj unë, cirkun. Pasit gjithë ne mbaj mënd ku shkoni me prindritar në cirk, edhe pse këto vite, cirku është lënë disin hares, gjithësësi është një nga institucionet e cili kërkon mbështetje dhe duhet mbështetur, pasi realisht ata djem dhe vajza që sakrifikojnë gjithë jetën e tyre për të qenë akrobat, xhonglier dhe gjithë profesionet e mundshme në cirk janë realisht për të vlerësuar. Dhe për të folur për cirkun dhe ku është cirku sot, un kam kënaqësinë të kem studio Rubin Zunën, akrobat i cirkut kombëtar. Rubin, mirëmëngjes. Faleminderit që bashkove. Faleminderit ju për ftesën, urinë për emisionin. Faleminderit. Do të nis me atë që thash që cirku është lënë hares. Mbajmë debatin e madh për çadrën, një histori pa sens. Rëndësi ka që jeni aty sërish. Por zat aty jemi akoma. Sa vëmendje ka cirku sot? Fatikisht në publiku ka vëmendje. Në publiku ka goxha vëmendje. Ka vend edhe për më shumë, po nuk është në hares në publiku, nuk është lënë fare. Ka goxha kërkesa, edhe publik, edhe për element të ri, si artist. Po nga shteti? Nga shteti duhet pak më shumë vëmendje. Ose më saktë shumë më shumë vëmendje duhet nga shteti. Unë mbaj mend dikur kur kam ardhur me Tim Bir, për ka qenë para 2 vjetësh, mos gaboj, kushtet brenda çadrës nuk ishin aq mira. Ka ndryshuar dhe që atëherë nuk kam ardhur. Eksakt, eksakt. Ju keni ardhur para 2 vjetësh, po 2 e gjys për qenë korrekt. Po. Është i cirku ka një ai vit, vit e gjys që është rikonstruktuar. Është rikonstruktuar palestrat, ambientet ku ne punojmë. Dhe jo vetëm për ne, po edhe për spektatorët kur të vi. Janë rikonstruktuar. Ai është kryesor, do të thonë, unë të vi mos kem ftohtë ose mos kem vapse. Këto gjona janë rregulluar komplet. Kur të vi herë tjetër do jesh më okay, normal. Një motiv më shumë për të ardhur, sepse realisht mbas atyre kushteve unë thash nuk ja vlen domethënë. Është më komod të vi herë tjetër, shumë më komod. Kjo është kryesor për gjithë ju që keni kohë pa shkuar në cirk, shkoni sepse sipas Rubinit gjithçka është ndryshuar dhe padyshim janë këta djem dhe vajza. Rubin, kthehemi pak te shfaqjet. Ka qenë pandemi, padyshim që ka ndikuar shumë në punën tuaj, por tashmë si është situata? Ka filluar të lirohet nga pak? Tashti si që janë lirohet gjitha, pak ka shumë dhe të cirku ka filluar të lirohet. Ne presim një urdhë nga Ministria Kulturës për të rifilluar aktivitetet tona në shfaqjen e cirkut, në ambientet e cirkut, ke arena, plus ne kemi fillu disa shfaqje në teren, si që janë shkolla, kopshte, parqe, kemi fillu disa. Pra ju shkoni në për shkolla? Në paresat e shkollave. Mm-hmm. Si është reagimi i fëmijëve? Shumë i mirë. Për një artist është më mirë në themin arenën e cirkut apo kusht? Për një artist profesionist të cirkut kombëtar është më mirë në cirkun kombëtar. Jo, flas impakti që ti merr kur jete fëmijët në shkollë, në parqet e shkollave, si ndryshon atë impakti që merr kur je në arenë? Ndryshon shumë, ndryshon shumë. Futesh në botën e fëmijës. Përpiqeni të futemi në atë botën e fëmijës. Po kjo fakt edhe në kështu, në bazë profileve. Një klon është më i përshtatshëm për tu afruar fëmia. Pa ka shumë dhe një xhonglier është më i përshtatshëm për tu afruar fëmia. Ne që jemi akrobat, mund të përshtatim një të rritur që e kupton profilin ton. Kjo është më saktë, se kam parë shumë ditëlindje gjëra që marrin klonë dhe është fëmijët ndjen mirë me klonë, kjo është shumë saktë. Po shfaqja më e rrezikshme ose numri më rrezikshëm që ti ke bër në karrierën tënde? Kam pas disa fakt, unë profilin tim e kam akrobat bazë, no. Profilin akrobat pavarësisht. Ne thon thua akrobat. Pavarësisht se janë shpërndarë shumë profile, po profilin kam pas e ka pas dhe e kam akrobat. Një nga numrat më të vështirë të mia që ka qenë dhe rrezikshme ka qenë dysha akrobatike në ajër. 10 metra lartësi, dysha akrobatike. Vetëm duke imagjinuar. Po për ju si spektator. Pikërisht, po vetëm duke imagjinuar. Publiku është njësoj sikur jemi në tokë. Po që ka pas edhe rrezik, ka pas goxha. Po që falë punës tonë shumë vjeqare, falë po qëndrimi tonë. Sa vite këtë Rubin që merresh me cirkë? Unë cirkë ka fillu që moshën 5 vjeqare, në fakt. Qa të shtu 5 vjeqë që të hyje cirkë? Ka shpigohen, se unë kam trashgimi cirkë, nga babi dhe nga gjyshi. Okay. Shukje dhe unë, kjo si bilja jashtë. Cirkë ka fillu moshën 5 vjeqare, vazhdova studin e cirkut. E fillove vetë apo të mori babi? Fatë babi më mërte me pas shfaqet. Më mërte me pas shfaqet, se babi më kam pas prestigjator. Edhe kisha dëshirë të fusja në cirk, edhe u futa. Po ishte tjetër gjë, domethënë, nga që shikoja spektator dhe të jesh brenda në cirk është shumë ndryshe. Jo të pyet sepse shumë prindër nuk duan që fëmijët e tyre të bëjnë profesionin e tyre. Baba jot, e kishte këtë merak të shqetësim apo të mbështeti më një herë? Baba im ka mbështet gjithmonë në cirk. Historikisht ka mbështet. Qysh sa kanë filluar deri sot. Kjo është shumë shumë pozitive, sepse thash, është një profesion që në fund të fundit është i rrezikshëm. Është kujtë e rrezikshëm, vështirë. I vështirë. Në Shqipëri nuk është se merë atë që meriton për të marë, duke krahasuar pagat tuaja me pagat e
punojnësve të cirkeve ndryshme në botë është ku e ku. Kthehemi edhe një herë tek te fillesa. Më thuaj realisht si ishin ato ditët e para në arenën e cirkut, në backstage-et. Që në moshën 50 vjeçare thon. Dita pas ka qenë shumë e këndshme në fakt, se ka qenë pak e sikletshme, se e mbaj mend si fëmijët ngelin ato imazhet e para ku fillon ato ushtrimet sparkata, ballore, ura. Kto ishin kto ishin pak sikletshme. Por me kalimin e kohës u familiarizova, si i thon, me ato ushtrime. Dhe tashi i sotë kësa dita akoma, unë i ushtroj. Gjitha. Rubin, ka një numër që ti je duke punuar dhe është shumë i rrezikshëm dhe ken plan ta bësh? Po. Është një jam numër solo, akrobaci në ajër, në gitar. E kisha pak a shumë të përfunduar, por për shkak pandemis, tashi po punojmë prapë për të nxjerrë shfaqje. Plus kam edhe dy numra tjerë së bashku me partnerët. Nuk ma shumë për të vjerësuar. Presim të fillojmë dhe të javim për publikun. Është pyetje normale që bën çdo kush. Të ke thyer në një kock? Unë personalisht jo. Është okay. Personalisht jo. Rastisë që mund të rrezohesh, mund të bësh. Vetëm në gisht kam thënë, po edhe gishtin ku e thyva, doktorin tha le 3 javë në ndalçim, unë asnjë javë nuk e la, se kisha premierën pastaj. U desh të isha në premierë, hoqja vetëm në time, nuk kusem të tërojë njerëj. Okay. Lavdi zotë që ti nuk ke asnjë kock të thyer në trupin tënd. Thash, kur shikoj ato që jeni lart atje dhe imagjino që jeni pa ripa, pa gjithë... Jo, jo, rip ka. Ka rip. Ka rip. Janë disa numre që nuk kanë rip, se ajo t'jetë më shumë emocion, fakt. Janë disa numre që nuk kanë rip, po shumica numre kanë rip në sigurimit. Po dhe to numre që nuk kanë ripin janë përshkak se të pengon ripi për disa levizje. Po pjesën dhe të madhe kanë rip në sigurimit. Ato që nuk kanë rip kanë asistentin poshtë për çdo gjë, për mbrojtje. Okay. Është puna jote dhe unë pyes si njeri që shikon ato gjëra dhe mund bëhet pyetje pa sens, kështu që në kondjes. Rubin, kthehemi tek sezoni. Sa shfaqje pritet vjen kur të merret miratimi nga ministria gjithë këto procedurat? Ne tash ti presim të bëjmë edhe dy premiera të reja, sapo të marrim urdhën që të fillojmë sezoni. Dhe me shpresë zotit të fillojmë aty ku e kemi lënë, e të japim maksimumin tonë. Ka në një plan që të cirku të lëviz, të jetë një cirk, me themi lëvizës, që gjatë verës shkoj në zonët bregdetare, ku ka më shumë turist? Kjo është një gjë shumë e mirë, se kjo ka bo për para, nuk ka bo. Po të shqipë për momentin kemi qenë vetëm në... Arena ka qenë vetëm aty ku është, po. Se trupa ka lëviz. Trupa ka lëviz në përpada të sportin e për teatro të retheve, ka lëviz gjitha ndej. Plani është pra, edhe këtë verë, nëse gjithçka shkon mirë me pandemin, është një plan i tillë që të lëviz në përrethe? Shpresojmë po. Shpresojmë të ketë një plan tillë. Në kjo është kësore. Rubin, do më dalim e njerë në fund fare, tek, sepse kam parë shumë aktorë të cirku që... Akrobat cirku. Akrobat, ndjes. që ankohen dhe bëjnë apele për qeverin që të kushtojnë më shumë për mëndje. Tani në fund fare do duhe një apel të ndin, drejtuar gjithë atyre që kanë dorë të ardhme në cirkut, po të gjithë artin në Shqipëri. Qëfar i kërkoni ju? Faktikisht, unë se kam për natyra, asë të ankoha matë qa. Jo, unë është një... Nuk është e natyre, është që kërkoni atë që u takon. Ti vjen pak më shumë vëmendje cirkut. Se duhet të vjen pak më shumë vëmendje, se është art magjik, art që i pranon gjitha grup moshat. Ket pak më shumë vëmendje për cirkun. Aq më tepër që është i vetmi cirk kombëtar që ne kemi. Kjo është për të ardhur keq. Shqipëri dhe Kosovë, vetmi cirk kombëtar. Kjo është shumë për të ardhur keq. Me që jemi tek që është i vetmi. Ka breza të rinj që janë të interesuar si? Ka sa dush, plot. Ka shumë. Ka elementë rinj që vijnë për ditë. Interesant. Jam premtues disa, nuk okay. Shumica janë, pjesa e madhe janë premtues. Okej, okay, por që ata të hypin në skenë, padyshim që duhet mbështetje, ajo që tha Rubini. Rubin Zuna, shumë faleminderit edhe një herë, turoj fundjavë të mbarë dhe unë do vi në cirk, do të marr në telefon. Edhe ju shkoni në cirk sepse është një kohë e shpenzuar më së miri me fëmijët tuaj, por edhe me veten tuaj. E jeni në cirk. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë.